Tani këto momente është rubrika javore si çdo javë tjetër. E para mysafire ishte Kajser Naselimi në leksikon, kurse këtë javë vjen Edona Rashitaj për ju. Mbrëmja sa filloj, të gjithë miqtë e mirë këtu jemi mbledhur. Kur më vjen burrin nga stani, për, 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 më bën fustani. Zhëlem, zhëlem, je ne sais pas pourquoi. Përshëndetje shikuesit e Radio Televizionit 21. Unë jam Edona Rashitaj dhe sonte jam në rubrikën për të mbush leksikonin te labi. Jam shumë me lumtur që më kaftuar në këtë rubrikë, sepse është një kohë shumë e gjatë që nuk mbush leksikone, kështu që dhe si ide ishte bukur e pëlqyeshme. Të them të drejtën, nuk kam qenë një prej atyre që kam mbushur shumë leksikone, edhe pse në kohën e adoleshencës kemi qenë katër shoqe të ngushta, cilat e shfrytëzoi rastin me përshëndetësit, është Shqipja, Linda dhe Valbona, me të cilat kemi pas rastin të bëjmë ndoshta edhe kësaj lloji leksikone, po edhe ashtu një lloj ditari, siç besoj të gjitha moshatarët tona e kanë bërë në atë kohë. Atëherë, për të mos humbur shumë kohë, unë do të filloj të mbush leksikonin. E di që jam e dyta në këtë radhë. Dhe po shkojmë të shikojmë se çfarë pyetje kam përpilu në këtë leksikon. Edhe pse do të mundohem të jem e sinqert, por në fazonin e moshës adoleshente më shumë se sa tash. Do me thonë se atëherë kanë qenë pak më të shpeshta këto leksikone. Atëherë, emri dhe mbi emri. Prezentova një, kështë që... Data e nënshkrimit të leksikonit 23 maj 2014. Data dhe vendi i lindjes 13/07/1982 Prizren. A jeni e dashuruar? Tash këtë du të më full për stash, garante, jo vërë atërë. Me një po të madhe. Uthja e parë. Kom pas kështu kësi eksperienca shumë herët, që i bjen bukur në mosh madhore, edhe ajo është fillimi i studimeve. Kështu që... Ashtë sinceritetin vitë gjitha. Se... Kam qenë e vogër e të e praqëra. Simpatia e parë. Simpatia dy qyrësh nuk nje mosh. Dhe na zakonisht e kena pas simpatijat edhe shumë kërkemi qenë edhe shumë të vogëda. Kështu që përshkëruj ndështa... Se s'pon kujtuot sakt, po përshkëruj shkollën filore. Që i bjen... Loza 7-8, jo e para, ta shmës me të pru. Qështë ta? 7. Këngëtari, këngëtarja e preferuar, unë kom shumë këngëtar të preferuar, por po e ceki vetëm njërën, edhe ajo është Billie Holiday. Aktoria po aktoria e preferuar, këm shumë aktore dhe aktore të preferuara, por e kisha tash më njëse me shkru Garant Dalin shumë, po këm qef me shkru Johnny Deppin, jo përshkak të bukuris që e ka, po përshkak se është aktori karakterëve, dhe mu më pëlqin shumë aktore të cilët punojnë kështon me finesa në karaktere. Qështon. Jënë Sean Penn, Olive Clive Owen, jënë
pei aktorëve Nicole Kidman, e shumë e shumë të tjerë, po si Qavlen, Mishkull Krecis, kemi hapësira. Kënga që ju ngjall kujtim, është një këngë që mua gjithmonë më ngjall kujtim, po titullin nuk ja di, por ka fillu diçka barka, po nisëshe, që prej limani, pari, papa, kështu që veç përshkruj barka, po nisëshe. Kjo këngë ma kujton kohën pak para se me fillu lufta. Ajo atmosfera që ndihej që situata nuk është shumë në rregull. Mas asaj ka qenë një shpartallim shumë i madh edhe i familjes edhe i gjanave jo dha të mira që ka ndodhur. Kështu që po e shkruaj vetëm barka, po nisësh se di titullin. Çfarë diçka. Filmi që ju ka lënë mbresa. Shumë ka, po ndoshta një prej që e kisha këqyr edhe disa herë edhe që e kumpa shumë herë, është Godfather, pjesa e parë, veçanërisht. Ta bëj që shto nishin. Libri i fundit që keni lezuar. Tash, me anis, me full, si, kër është mush leksikonin atë kohë, kështë pas me qenë naj roman, ashtë jasaj kohë, po tash me bo një mes, mës me shku as librat i fundit, as ato shumë atëshë, po me mbajt Ana Kareninën e Tolstojt. Se për ndryshe, dje për shambulli këmë lëdzu do poezit dritur a gollit. Kështu që, po e mbajt që tolë. Edhe një, tolë. Stoj. A pranohen gabimet e vogla kështu tani. Në cilin qytet do të jetonit? Paj. Në Prishtinë. Po jetoj. E di ka tjetër përveç Prishtinës, ndoshta e kisha zgjedh Londrën, po po e shkruaj që në Kosovë. Prishtinë. Eventualisht një fraksion. Një London përshkruj qëto. Sa qytete i keni vizituar dhe cilat? Tash me anise mi shkru, mos po dalin si shumë, se më kara me vizitur shumë vende, po i cek vetëm ato që ka kam pas një veçanti shumë të madhe për mu. Kështu që janë, ami, du me thonë qytetet, jo shtetet, okej, është Bogota e Kolumbis, është Barcelona, Barcelona, është Londra, Londra, është e kë Aleksandria, Egjiptit, Aleksandria, që shkru? Andria, qka që, s'po zanë ma shumë, mjefton, okej, bon. Në jam adhuru se shumë e madhe për me vizitu venet të huja, dhe me thonë, edhe shpresoj që ka me vizitu dhe shumë tjera. Kafsha ju e preferuar është keni, jo po qeni, që shri thujnë anë. Qeni. Qka do të bëje, po të mos e bëje këtë që po e bënë? Do të bëhesha kimiste. Kimiste. Kimia është një pëllantëve që më ka shku shumë dhe që e këmdashtë shumë gjatë shkollës të filore dhe të mesme. Cila, jo, qka zdo të gudzoje të bëje, nuk do të gudzoja të hidhesha me parashut. Kam pak fobi, dhe më thonë, prej lartësis, i ashtë se në aeroplan jo. O, kështon. Qka të frikson? Më frikson errësira. Ajo që shihet kërkon kur gjo heq. Errësira. E skajshme, ta cekim. Se ka ashtu e rësirë që
Munu shpa ka shumë me pa pak. Qka të lumturon? Mua pa diskutim që më lumturon dita me diel. Se dhe kom lind në verë, për atë ndoshta. Kë e do mësë shumëti, mësë shumëti, e dua familjen. Familjen edhe besuartin. Kusht të dënë ty mësë shumëti, normal që familia, edhe besarti. Familia. Qështë? Dëshira për fund, që të fatë lidhme, dëshira për fund, diqka për fund, më falni. S'pi të rgoj. Leksikon e këmbokëshe, të ja kësa. Du me thonë knaci e madhe të ambushësh këto leksikon. Edhe lëre një kujtim. Kur kemi qenë më të reja, kemi dit me lënë shumë kujtime, po tash që ka mundet me qenë kjo kujtim? Një ti, një unë ti, disë unë të dua, që shërta jo, një ti, një mua, një ty, një mua, ti e dinë së unë të dua. Hajtë e mirë qëke. Një ty me të madhe, një mua me të madhe, se ti e unë të rëndësishëm. Edhe kjo të dua, kështë e madhe. Edhe na në fund, e kena qitë ka një nënshkrim, gjithë mua. Shkuj me një nënshkrim. Edhe me qëtë pikë e përfundojmë gjithë qka. Shpresoj që kaluat edhe ju qaste të mira, të lezeqme, me mua, me përfundimin e këti leksikoni, dhe urojt keni një ditë sa më të mirë dhe të knaqeni me ditë e ngrohta të verës që po vinë.